Sa i ke parë se si do t'jetë moti në vazhdim? Moti në vazhdim dhe jo vetëm do t'jetë ashtu si shtua ti, sepse ka fajn ajo plaka, plaka. Me si... shi dhe shtrëngata. Dhe detajet më shumë në e thot Besa Sherollari nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Mirëmëngjes Besa, mirë se erdhe. Sigurisht e premtë sot, një dita e fundit le të themi për ata që punojnë 5 ditë në javë, na pret një fundjavë e cila për fat keq kemi përshtypjen që do të jetë me shi. Por përpara se të bëjmë një parashikim për fundjavën, të shohim se si do të jetë dita sot. Atëherë, dita sot do të jetë me mot të kthjellët në pjesën e parë të ditës, por pritet të kemi një shtim gradual të vranësirave, të cilat në orët e mbrëmjes pritet të jenë të dëndura pothuajse në të gjithë territorin. Erën sot do ta kemi nga kuadrati i jugut me një shpejtësi mesatare deri në 10 metra për sekond, duke bërë që varëzimi në detet Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 1 deri në 2 ball. Ndërsa për sa i përket fushës termike, ditës së sotme temperaturat minimale sot janë regjistruar në zonat malore 3 gradë, në zonat e ulta 6 dhe për Bregdetin 8 gradë Celsius, ndërsa në vlerat e mesditës për ditën e sotme parashikohet që temperaturat në zonat malore të shkojnë deri në 18 gradë Celsius, ndërsa në zonat e ulta dhe në Bregdet deri në 20 gradë Celsius. Por këto orët me diell që do kemi gjatë ditës së sotme nuk pritet të jenë prezente për ditën e nesërme, pra dita e shtunë do të jetë me mot kryesisht të vranët, do mbi zotërojnë vranësirat dhe rreshjet e shiut, të cilat do të bëhen prezente gjatë orëve të para të mëngjesit të ditës së nesërme fillimisht në veri perëndim e për të ushtrirë më pas në të gjithë territorin. Rreshjet më me intensitet ditën e nesërme pritet të jenë kryesisht në veri perëndim pra qarku Shkodër, por pjesërisht edhe në qendër të vendit, por në veri perëndim rreshjet pritet të jenë edhe në formën e shtrëngatave dhe stuhive, të cilat pritet të shoqërohen me shkarkesa elektrike, por edhe rreshje breshëri. Për ditën e diel, pritet një përmirësim i lehtë i kushteve meteorologjike. Në pjesën e parë të ditës nuk parashikohet të kemi prezencë të rreshjeve të shiut, por në mesdit do të kemi prezencë të rreshjeve të shiut me intensitet të ullët në pjesën më të madhe të territorit. Por lajmi keq përsërisht për ditën e hënë, ku pritet të kemi një përkeqësim të kushteve meteorologjike, rreshjet e shiut ditën e hënë do bëhen prezent fillimisht në jug të vendit dhe do të shtrihen më pas në të gjithë territorin. Dhe ditën e hënë rreshjet do jenë me intensitet mesatare lokalisht të lartë në pjesën më të madhe të vendit. Gjithashtu kemi rikthim të rreshjeve të borës që ditën e hënë pritet të zbresin deri në kuotat 800-900 metra në zonat malore. Wow, Besa. Në vërtet tham na bën një parashikim, po jo të na sjellësh borën sërish. Që nga situata... E të njerë, sepse nuk arrit të dëgjoj të lutem? Vërtet tham që na bëj një parashikim, por jo të na sjellësh borën sërish, pra ti po na thua që do të bjerë i borë, dhe më kur ne presim që të çelin lule, të dalin dielli, të shkojmë në plazh, me sa duket nuk mbaron kaq kollaj. Jo, nuk mbaron kaq kollaj dimri. Do na thoj përsëri mirëmëngjes. Oh, zotët, më është e shkreta unë. Faleminderit, Besa, faleminderit. Fundjavë të mbar. Gjithashtu. Faleminderit, Besa.